Kryetari i studentëve në Senatin Akademik të Universitetit të Tiranës, Kristian Kina, tregon se studentët kanë një përfaqësi të kufizuar në Senat, me vetëm 4 vota në dispozicion nga 36 gjysej. Pesha jonë drejti ku nuk është dhe ajo aq e madhe sa ne do të kishim dëshiruar për të zgjidhur gjithë problematikat e pafundme që ka studentët për fatin e keq. Në maj të këtij viti, studentët e Senatit Akademik kërkuan që të përfshiheshin në politikën e ofrimit të bursave, edhe studentët e ciklit master, të cilët u ndjen fillimisht të përjashtuar në vendimin e paktit të universitetit, që në krye të herës mbështeste vetëm studentët e ciklit bachelor. Oni ishte pothuajse një lloj kostoje ekonomike për universitetin afër rreth 500.000 dollarë, kështu që në Kosovë edhe në nivele ekonomike nuk është një shifër e vogël. Nga ana tjetër, Kristian Kina, por edhe student Universitetit të Tiranës, ankohen për shërbimet që ofron karta e studentit, të cilat janë tepër elitare dhe nuk përshtaten me nevojat e tyre bazike. Shumë nevoja bazike, si përshëndetje në mensa ose në veshmbathje ose në strehim, në konvikte private, nuk ka një lloj përqafimi ose një lloj benefiti, një lloj përkraje nga qeveria për këtë. Para më shumë në kartën e studentit po flasim, meqë ishte një nga ato premtimet e pagave për universitetin. Ka më shumë favore në argjendari, në kinema, në teatro, në muze, por që përveç një here që mund të shkojë në muze, nuk mund të shkojë vazhdimisht dhe që nuk është kaq shumë e prekshme dhe nevojshme, saqë është nevoja fiziologjike e një studenti, i cili do të ushqehet 3 herë ose në fund ditës do të flejë diku, apo një lloj mbursimi për librat e tjerë e tjerë. Mungesa e sigurisë në universitet është gjithashtu shqetësuese për studentët, veçanërisht pas episodit të dhunës ku dy të panjohur hynë në orën e leksionit në Fakultetin Ekonomik, duke ngacmuar studentë dhe duke ushtruar më pas dhunë ndaj tyre.